Shtabi i emergjencave civile në bashkinë e Vlorës ka nisur mëngjesin e kësaj të martë një inspektim në godinat arsimore për të evidentuar nëse ka patur apo jo dëme nga tërmeti fuqishëm i mëngjesit të kësaj të martë. Kreu i emergjencave civile të bashkisë, Ardian Vreshtazi, gjatë inspektimit të shkollës 9-vjeçare Avnir Rustemi, evidentoi disa dëme në këtë godinë arsimore, ndërsa u shpreh se po mbahet çdo gjë nën kontroll. Vendi ynë është goditur nga një tërmet i fortë 6.4 ball, që ka shkaktuar dëme të konsiderueshme në Durrës, në Tiranë, në Thumane. Me të marrë lajmin të themi dhe bashkia Vlorë mblodhi me urgjent komisionin e emergjencave, komisionin vendor të emergjencave civile për të bërë një përmbledhje të situatës, duke nxjerrë detyrat përkatëse. Ju bëjmë atje se nga kontaktet, nga kontrollet që ka ushtruar bashkia nëpërmjet drejtorisë së emergjencave civile, inxhinierëve urbanistikës dhe strukturat e tjera në teren, ju bëjmë atje që në zonën e Vlorës nuk ka dëme nga tërmeti i shkaktuar, të themi kemi qenë jashtë këtij perimetri të dëmtimit. Kryesisht ne kemi inspektuar shkollat e Vlorës për të qenë më të sigurta, edhe si objekte sociale dhe kulturore ku janë fëmijët, dhe nuk konstatojmë dëme në strukturat. Kështu që themi nuk ka rrezik për mësimin, për nxënësit të vazhdojnë shkollën pa probleme. Vereshtazi tha se deri në mesditë janë evidentuar dëme të vogla në një banesë në qytetin e Vlorës, si dhe në dy njësi administrative, ndërsa po shikohet situata nga afër. Nga i kontaktet e marra, pasi të gjithë forcat, strukturat e bashkisë janë në teren, duke filluar me administratorët e rajoneve si dhe të njësive administrative, për në zonën e Poros janë një ose dy banesa për momentin, ka dëmtime të leta në tavane, dhe një banesë në qytetin e Vlorës që ka dëmtime të themi në qarje të leta në mure, por nuk përbëjnë fare problem për strukturën dhe sigurinë jetën e banorëve. Janë ngritur grupet e punës në bashkinë e Vlorës, ndërkohë ne jemi dhe në gatishmëri, kemi përgatitur të gjithë njerëzit, mjetet, që në rast në një kërkese ndime për në rrethin e Durrësit ose Tiranës, grupet janë nga dishmëri për të shkuar, për të plotësuar detyrat e tyre. Shtabi emergjencave civile në bashkinë e Vlorës po mbanën kontrol situatën nga tërmeti, dërsa është duke inspektuar zonat të ndryshme në qytet për të parë nëse ka dëme, por deri më tani në territorin e bashkisë e Vlorës nuk raportohen dëmtime të rënda.